Përshëndetje me qia ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjen Valbona. Sot për ju do të gatuaj një tavë me makarona, ose ndryshe si quhet, Ziti. Është një ushqim shumë i shëndetshëm dhe i shijshëm dhe familja ime e pëlqen shumë, prandaj e gatuaj shumë herë dhe ja u sugjeroj dhe ju ta gatuani. Bëhet shpejt, nuk don shumë përbërës dhe është shumë e shijshme. Perberesit që duhen për këtë tavë me makarona, se ndryshe siç që tham Ziti, duhet 1/2 kilogram makarona, ose 500 gram, duhet 300 gram ricotta, ose gjys pakri. Duhen 2 vaza me salce napolitano, që i përmban të gjithë perberesit, siç e shikoni këtu me karrotë, domate, qepe, të gjitha perberesit nëna, pra është ndër salcat më të mira. Duhet edhe një qumsht Pana, 300 gram Djath Pice, një kokër qep, piper, spec të kuq dhe duhen edhe 30 gram Gjalp. Vazhdojmë nga puna. Kemi vendosur ujë në zjarr se do t'i zim makaronat, hedhim pak krip. Vazhdojmë me punën, pra grejmë qepen sa të mundemi të imit, pra. Sepse qepa është vetëm për shije dhe nuk duhet që të dallohet fare. Tani hedhim 5 lugë vaj të këngjeja që të bëjmë salcën gati. Hedhim 5 lugë të vajt. Hedhim qepën. Dhe skuqim. Do t'i skuqim sa kemi thënë, pra që qepa mos të digjet, po ta marrin atë ngjyrën e kuqërrëmt. Siç e shikoni, qepa është skuqur fiks. Tani do të hedhim dhe lëmë të zi. Pra të 2 tasat me salcë. Salca shumë e mirë, pra, tham edhe në më para. Si që shikoni, salca po valon, pra po zihet shumë mirë. Edhe pak do t'a lëm dhe do t'a hedhim ricottën. Tani e hedhim ricottën dhe vazhdojmë nga puna, pra, duke e përzirë në mënyrë që ricotta ose gjizi, siç tham gjizi pa krip, të shkrihet komplet. Kam hedhur piperin. Kemi thënë gjithmonë prerësa. Është sipas dëshirës. Edhe specën e kuq, që t'ja theksojmë edhe më tepër ngjyrën, njëkohësisht edhe aromën. Vazhdojmë ta zim për 1 minutë. Pra hedhim edhe panën. Ne I bashkojmë të gjitha bashkë. Dhe lëmë të gatshme sa të zi makaronat. Ujtë po valon. Hedhim deri. Dhe do t'i lëmë 8 minuta, tha. Tani do t'i përzijmë në mënyrë që mos të ndiqen në njëra tjetrën, pra të jenë të shkoqura nga njëra tjetra. Dhe I lëmë të valoj.
Procesi makaronave mbaroi pra. Makaronat u zinë për 8 minuta. Tani do t'i pullojmë. Tani do t'i hedhim në tavën, ku do t'i hedhim gjalpin, pra gjalpin nuk e kemi shkrirë, sepse janë makaronat të nxehta dhe e shkrin direkt nxehtësia. Pra gjalpin me hedhim në mënyrë që mos të ngjiten njëra me tjetrën, pra. Derisa të shkrihet gjalpi në nxehtësinë e makaronave, vazhdojmë edhe i përzijmë. Tani hedhim djathin që e kemi gryrë dhe e kemi bërë gati. Dhe këtë pjesën e djathit që e shikoni këtu, do ta lëmë t'ja hedhim tavës sipër. Edhe djathin me përzijim. Djathin e gryrë që e hodhëm, i jep shije, njëkohësisht shërben edhe për në piksin e makaronës dhe për t'i bërë një. Tani hedhim salcen. Salcen do t'a hedhim në mënyrë të barabartë në gjithë tavën, pra. E hedhim salcen tek makaronat dhe fillojmë me përzim me masën e makaronave dhe të djathtit. Do t'ja hedhim sasinë e djathit që e lam pra, apo stafat për këtë proces. Tani do ta mbështellim me letrën e aluminit. Është gati për furrë në temperaturën 250 gradë për 30 minuta. Siç e shikoni, edhe tava me makarona përfundoi. Tani po e shikojmë dhe po e provojmë se si ka dalë në shije. Faleminderit dhe shihemi në videon e radhës.